ishte ky bloku i parë muzikore, tani është radha me të ftuarën person të cilë është Elita Masha, themeluese shkollës Wilson School. Faleminderit që pranove ftesën thjesht sot këtu me mua. Faleminderit për ftesën, Elza. Biseda nuk ka se si të fillojë ndryshe, për posa saj se kush është Elita, si fillove deri këtu, si mbritet deri këtu ku je, ideja si hape shkollën. Në fakt, duke qenë se jetojmë një shoqëri shumë të vogël, un pak se jam e rezervuar të flas për veten time gjithmonë, po ata që më njohin, edhe unë që i njoh, kuptohet, është ajo vajza çapkënë e Lagjës, e Mahallës, e cila ndronte, guxonte të ndrojë, lodhë guxim, të bëjë një hap të madh, normalisht me përkrahje, mbështetur. Vazhdon të luftoj, edhe vazhdon të besoj që ne mund të bëjmë ndryshimin në shoqëri. Sa gjete për kraje prej shtetit, për hapjen e shkollës në fillim e vetuat para? Kjo është pyetje shumë delikate, të cilës me dëmshuri i kthehem gjithmonë, dhe nuk dua që hapësirën mediale ta përdor për të thënë që shteti, në fakt, jo që nuk na ndihmoi, por shkolla u luftua, dhe për dy vite të tëra nuk u akredituan dënë se është kampusi i parë në shtetin tonë që plotëson të gjitha kriteret dhe standardet. Po, kjo për mua personalisht ishtë përvojë shumë e re, madje dhe diçka që më ka skalitur për prindrit e mi, për shoqërin, ishtë diçka e provuar, e kaluar, nuk ishtë herë e parë që të luftohet një institucion arsimor. Se jemi të fillimet e para të shkollës, cilat cikle janë në kuadër shkollës tuaj? Kampusi Wilson, tani me të gjithë e dinë që operon si një kampus i mbyllur, duke filluar nga parashkollori, apo kopshti që i themi neve, shkolla fillore dhe shkolla e mesme. Për nga stafi, janë gjithë me profesione? Normalisht, kemi një rigorozitet të lartë profesional dhe të gjithë përkojnë me thirjet e tyre akademike, konform pozicionit që ushtrojnë në Wilson. Ajo që është kusht, është që gjuha e tyre angliste, për ata në anglishten, të azotrojnë në nivel elekuent akademik. Sa jemi këtu, a keni prej vendeve tjera atë stafi, në më thënë, të punësuar? Apo janë gjithë nga vendi? Keni, absolutisht, këshiltarët ose etrit, themelus të shkollës që ne ju themi, janë Amerikan, janë emra të shquar, profesor akademik, Peter Kirk, doktor Kirk Nigro, e të tjerë, Lucas Dane, Nicole Dane, të cilët vazhdojnë akoma të jenë pjesë e stafit tonë. Në cilët gjush zhvillohet mësimi në Wilson School? Mësimi nga klasë e parë deri në të pestën është në gjuhën anëtare, me një anglishtët e përforcuar, me një fond të plot nga 10 orë në javë, dhe nga klasa e 6 deri në ciklin e diplomimit të shkollës së mesme është në gjuhën angleze. Sa i përket fëmijëve, vijnë fëmijë nga familjet e pasur apo ka edhe nga shtresat më të ulta të shoqërisë? Kjo është një zhuti që është krijuar në opinion, pastaj edhe nuk mund të sulmoj opinionin e gjithë, sepse një kampus i tillë është përvojë e re për të gjithë ne. Wilson nuk është shkollë vetëm për të pasurit. Wilson në fakt është shkollë për familjet e mesme të kamura, do thoja, por jo ekskluzivisht që regjistrojnë të gjithë. Ne në regjistrim kemi një test hyrës ose vlerësues, i cili vlerëson, kualifikon në zënsin apërkon me moshën dhe dëftesa që sjellë nga vitet e kaluara, dhe normalisht shumë edhe janë përjashtuar nga shkolla jonë, duke thyrë rregulloret që dëshmonë se jo vetëm pagesa ose vetë finansimi familja që bënë për nëzënsin, janë të mjaftueshme që një nëzënës të jetë Wilsonas. Pse jemi kampus i hapur dhe për fëmijët të cilët do thëja kanë mundësi më të kufizuara, sepse në çdo vit japim bursat të ndryshme, dhe ato tani më janë publike në shkollat publike, të gjithi din. Këta bursa janë për nëzënsit e shkollës së mesme, të drejt të garojnë kanë të gjithë, pavarësisht përkatësisë etnike, fetare, apo racore, dhe ka një komision që merret me vlerësimin, me testimin, dhe deri më tani kemi dëshmuar që bursat kanë qenë korrekte dhe jo të manipuluara, duke qenë se Wilsonasit tanë, nëzënsit tanë alumni që i themi, që kanë dalur, janë të daluar në shoqëri. Shkon procedura e bursës, në më thënë, qka duhet të kenë? Të gjithë nëzënsit në shkollat publike, ndjekin një lajmërim, i cili shpallet, zakon i shpallet në fund të shkurtit, fillim të marsit. Normalisht, përveç dokumentacionit të legitimitetit, shtetësi, certifikat, lindje, të drejt kanë të gjithë të garojnë, por kuptoj që më të interesuar janë ata që janë të shkëllqyshëm. Kalojmë pak ka pjesa private, tim që e martuar, sa të bekrajnë ty për punën që bënë, fëmijët,
sa kuptojnë vonesën të ndën shtëpi ose un kam një çun të birin që quhet Gjergj, që është 3 vjeç e gjys. Duke qenë se un menaxhoj të gjitha të kampus, jam mësuar pak a shumë të menaxhoj dhe kohën, kështu bëj me të birin. Kemi arritur që për mua është kulmore që ajtë më përsjev, kur shkoj në pun, zakonisht nuk kam dashur që të fshehur azi, të vidhem, ose të bëjmë manipulim që të zhduke, ma i kupton që mami shkon në pun, në mënyrë paqësore për shëndetemi, përpiqem të menaxhoj kohën dhe të kaloj kohë të konsideruar dhe cilësore me te, por jo duke u flijuar, sepse hamësia nuk do të thotë që mund të bëj kufizime për veten time, qoftë në karrierë, qoftë në jetën private. Tani e tim se e martuar në Shqiprin, apo pak dalë me disë jetës atje dhe jetë këtu. Ah, në zakë. Si da është të vërën do të flisja një natë të tërë, ka shumë dalime. Dhe realisht, do të qenë se unë pjesërisht edhe jam rritur në Tiranë, unë e një mirë pulsin e Tiranës. Po kur temi Shqipri, ka Tiranë dhe Shqipri dhe kjo dalon shumë krye qyteti. Po që të sublimoj, të përmbyll, fatkeqësisht dalojmë shumë në kulturë, në mentalitet dhe normalisht ajo ka të bëjë sepse kemi pasur dy sisteme goxha të ndryshme shoqërore, socializëm ose komunizëm në mund të quaj. E para që kemi përbashkët është një hipokrizi e rritur, pa nevojshme në sens për mediokritet, dhe ajo që dalojmë në Shqipëri është përqafuar e bukura, estetikja, janë më të hapur, për vazhdojnë të kena të gold fever që njëhet si sindrom transin material, janë një shoqëri në një delir kolektiv, do thoja, material, që ajo edhe vjetë re. Ndërsa këtu, do të desha të ndryshonim më shumë në drejtim të transparencës, të jemi më korekt me njëri tjetrin, vetbesimit, guximit për gjërat e reja, dhe normalisht të shërojmë inferioritetin që po pra po themi jo rastësisht në ashtë ushtruar vite më herët, dhe të besojmë që tanët, kombion, janë mjaftushëm të mirë. Këtë do desha të tjetërsojmë, inferioritetin që ndë një herët demonstrojmë dhe të mos admirojmë të tjerët. Sa jemi të Shqipëri Maqedoni, si gjikon mendimet e trive, ose e gjana që ndryshimet midis Shqipëris, Maqedonis të këtrit? Ndryshojnë, dhe me thanë faktet dëshmojnë në shumë gjëra, për shemëm që pëse mundet për Tiran të ketë një mobilitet të jashtë zakonshëm për shkryrje në armëve. Këtu besoj që akoma më shumë duhet të investohet në rritje në ndërgjegjes aktive, të menduarit kritik, mobilitetit, dhe të rritët vigjilenca e në gjithë njërit nga ne për fenomenet shoqërore që na rrethojnë. Ka dalim, po t'i marim dhe me kalendar biologik, po themi moshatar, mentaliteti pak a shumë, dhe kjo pjesë ndalëm i pak. Mentaliteti ndryshon, normalisht Shqipëria frymon me një kosmopolitantizëm, dhe Shqipëria është Evropë, si të tjilë janë të gjithë, njerëzit janë shumë më të lirë, janë shumë më të relaksuar, sepse nuk janë privuar mbi baza etnike, nuk janë penguar mbi baza fetare, pra ndaj është një bëkuptim kretë tjetër fare. Kalojmë pak te pjesa bukuris, kush kujdeset për pamjen tënde, lukun tënde? Ilza, unë realisht nuk kam dhe shumë koti për kushtoj shumë rëndësi lukut, më krefa e boca e lagjës që përse dhe ti shkon shpesh aty, grimin e bëj vetë, nuk kushtoj shumë kohë dhe financa në grim, edhe nuk kam kohë, po edhe nuk konsideroj që duhet të jenë prioritet, mjafton të jesh e regullt, asgjë veçantë, aty ku rastis, aty mund të bëj një krehje, edhe kjo. Po përveç që tua, ku blenë ma shumë, në me thanë? Tani, jashtë vendit apo këtu? Mund të duket e pabesushme, por unë jam glirur nga të qenurit viktim e konsumit. Nuk rendë më duqaneve, nuk pësënis, nuk bëjë shopping që quet me shumic, nuk jam ajo viktima që duhet të gjitha takat e fundit të jenë. Jo, jam shëruar nga kjo dhe konsideroj si arritje të madhe personale. Blej shumë rralë, jo dhe të rrimisht të jetë markë, brend i njohu, do të më pëlqenin, kuptohet, tani mos hiqem dhe si modeste, edhe mundësit i kam që të blej brende, por jo dhe të rrimisht
Blej dhe gjera që mund të jenë shumë të zakonshme pikërisht, duke ditur që jam dhe si për marse, tani gjithmonë është ajo dilema në mes të mundësisë që ti ke mundësi ta blesh një gjë të shtrejt, po themi një brand botëror, dhe gjithmonë është ajo dilema që po ti si e viktim konsumi, pse duhet këtë çantë vetëm pse mban një emër të caktuar, ti ta blesh me mijëra euro. Më pëlqen moda franceze, dizajnerët francez, nuk do të veçoja ndonjë, sepse janë shumë që më pëlqejnë, po kryesisht moda franceze ka më shumë vija të pastra, janë një ngjyrshe, janë më klasike që mund t'i rezistojnë dhe kohës. Ndërkohë që shija italiane është më laramane, përdorin më shumë kështu printe të kafshëve. Të kalojmë përsëri te shkollat, çfarë plane keni për të ardhmen ju si shkollë? Mendoni të zhvillojeni më shumë apo të hapni edhe në për vende tjera, që koni ma për njerëzve? Ka intenca, ka një nismë që ndoshta mund të hapet dhe një si bërthamere në Shkup, të fillojmë me kopshtin dhe ciklin fillor, sepse analizat e tregut në referojnë që ka nevoj, kjo do tjetë si synim afat shkur dhe afat mesëm të them, dërsa në planin afat gjatë, është që shkolla të bëhet një shkolle gjelbërt, gradualisht librat të kompenzojnë me variantet elektronike, do të të kemi e-books, të mos ekzistojnë ma të librat klasik. Është në kostë më e lirë, është miqësore me natyrën, sepse normalisht eviton prodhimin e gjitha saj letre. Këto janë synimet. Të mjetë sa vinë të përgatitur në shkollën tuaj, në startë të me thënë. Tani e gjithë të që është e zhvendosur dhe është ndryshe, është mbreslënëse që të gjithë që fillojnë e parashkollorë gjithë vjeqaret, din të ledzojnë, din të shkruajnë, janë fëmi shumë të informuar, që është rezultat edhe i punës familjeve, mamave kryesisht, në natë punojnë shumë. Brezi ka ndruar. A ka kampuse, dhe më thënë, shkollën tuaj që kanë edhe qëndrim nate? Ka. Dhe më thëmë, dhëma posedon shkolla një kapacitet të jashtëzakonshëm të konviktit, që tani më kemi një nxënëse nga Dibra, kemi pasur nga Kërçova, nga Struga, gjithmonë dhe më thëmë, kemi nga qytetet të mbushme, kemi pasur dhe nga Kosova, dhe është sistem shkollor i studentor, me regula, me përgjësi. Mendoj që është një gjë shumë mirë që mund të bëjnë familjet për të përcaktuar të paktën një përvojë një vjeçare për familjet e tyre në akomodim shkollor, do thoja, sepse ushqen disa vyrtyte, disa shprehi, të cilat normalisht vështirë mund të trajtojnë në familje. Se e me këtu të kjo pjesa print të shkollës, si keni ju raportet me disë printve dhe stafit të shkollës, menaxhimit, do me tha? Sa keni bashkëpunim me printët? Keni bashkëpunim goxha të madhë, pretendojmë të jemi profesional. Ndonjëherë edhe ndeshemi, konfrontohemi, sepse vetë natyra e njerëzit ka një qasje pak më ndryshe kur paguan. Dhe këtu është ajo vija që ne duam të dëshmojmë që ne po bëjmë punën tonë dhe asësi nuk jemi vënë që të përgdhelim shijet të dikujt apo dikush të trajtojt ndryshe, pavarësisht statusit social, çfarë gëzon në shoqëri, të gjithë janë të barabartë, pranojmë sugjerime, kemi mbledhje të rregullta, me mamat bëjmë që i themi social together, ose miqësira, shoqërime të përbashkëta me raste festash, dhe ato janë kështu takime jo formale, flasim për gjërat të ndryshme, kuptohet dhe për gjërat të shkollës. Besoj që pa ka shumë i cekëm të gjitha temat, pasi që jemi në fund bisedës, cila është porosia jute për në fund, për femra që janë, që duan të mrinë, ato që ka rritur ti, sukseset tua, cila të hapa duhet të mbrojnë, që mëse ti vlerëson që jam e sukseshme. Jesi shembull të femrës në sukseshme, pa ka shumë shoqëri, ashtu fanqi që të njoj. Falenderoj, e vlerësoj, ma di unë gjithmonë jam pak sa modeste në këtë fushë, se mendoj që suksesi vjen shumë më vonë, për jam një grua në veprim, dua të jem shembulli që vajzat e reja do të ndjekin, atyre që janë më të mëdha se unë në nagra që janë në shoqëri, që kanë kontribuar shumë, publikisht dua t'i falenderoj në përullësi, për çdo mund të tyrin të dhënë që grua e shqiptare t'jetë ndryshe, ata që janë mosha ime ose më të reja, dua t'i inkurajoj që të guxojnë, të ndrojnë, në asnjë mënyrë të mos fshihen pas gjinisë, të thotë koha e të qenurit viktim,
sepse jemi gra, kam baruar. Para gjykimit. Kam baruar në botë pikërisht, madje të mos nxjerrhemi dhe me atë. Në botë ne do të konkurrojmë, duhet të konkurrojmë me vlera, duhet të konkurrojmë me cilësi. Të guxojnë të ndrojnë, të jenë pak më egoiste në drejtim të arsimimit të tyre, të përkujdesjes së tyre. Kështu, pas 30-tave, si puna ime të blenë krembat të shtrenjta, që të luftojnë rrugat, bëshaka, të dashurojnë, të sportojnë, dhe normalisht të mos presin që gjërat ju vinë gati. Të guxojnë t'i marrin, të mos bëjnë kompromis mbi të drejtën pronësore dhe trashëgimore, dhe të mos rendin së pushuari për të qenë të përfaqësuara në çdo pore të shoqërisë. Erita, shumë të falënderoj që ishe sot me neve këtu, shpresoj të të kemi përsëri. Faleminderit për ftesën, Ylza. Dhe për fund, të shikuesit të qëndrojnë me TVK. Faleminderit. Miqtë e dashur, kjo ishte personte e ftuara. Në vazhdim ju do të ndiqni një blok të shkurtër muzikon, pas kthehemi përsëri në studio për ta përfunduar emisionin e sotëm.